Prej 3 dekadash në skenë, me të cilën e lidh talenti dhe pasioni i jashtëzakonshëm për aktrimin. Aktori Naser Shatrolli fillimet e tij me botën e artit i shënoi në vitet e para luftës në Kosovë. Atëherë kur vuri themelet e një udhëtimi artistik që vazhdon të lulëzoj. Në teatr kam afërsisht 30 vite. Nuk po i shpalosi krejt rrugtimin, po element caktuar, kështu që mund të përmendi, anë është pjesa e pare para luftës, kur unë kam fillu si edhe si student i aktrimit në atë ko, edhe shkrimit e para që i kam bërë për teatrin. Në këto janë 2-3 element, edhe njohja me profesorin Mir Petrovcin dhe me disa figura tjera të rëndësishme të skenës kombëtare në Kosovë. Mandej, pas vitit 2000, kam pasaj tjera histori që ndërlidhen, po ashtu janë ndërlidhura njëra me tjetërën, me teatrin, me skenën, me filmin, me studimet në vazhdimësi. Do të thonë, unë kam studiuar edhe për dramaturgji në kuadër të fakultetit të arteve edhe në regji të teatrit. Do të thonë, i kam sigurisht afërsisht, mund t'i kem 10 vite, eventualisht 12 vite studime. Shatrolli na që në një rrugëtim emocional ku shpalos historitë shumë të atë jetës së tij artistike. Me skenën si dëshmitare, ai ka përjetuar sfidat e studimeve, vështirësit dhe triumfet që e kanë përcjellur në rrugën e ti. Në gjithmonë ja kam frikën, a do të jem në projektin e radhës, si që isha në një projekt para prak, a do të i kaloj atë projekt, apo do të stagnoj. Gjithmonë është me frikë, skena është e frikshme, gjithmonë, kur asë edhe njëherë, unë nuk mendoj që ta jep një garancion final ose një finale të suksesshme. Sigurisht që për se cilin sukses duhet kontributi veçant, duhet si të është një punë veçant, një angazhimi veçant, një mendimi veçant edhe ekipi veçant. Në thonë, shfaqet e mëdha diktojnë edhe bugjetet, në dha unë jam pak natyre grotovskit, si që tha ma herët aktori, që lirimi, kështu që shkaj pak a shumë zhvishem krejtë. Në kuptimin sa ma thjesht, po me punoj me aktorin shumë, sidomos me aktor punoj shumë edhe pastaj edhe në pjesa tjetër e kompozitorve, kostumografve, skenografia që është shumë e lidhur në gosht, është krejt njëje, 100% është njëje me shfaqet, i përdorin në maksimumin e mund shumë skenografin, kostumografin, asë gjënë nuk vendosin skenë pa e pas një lidhjet organike, po e që i kushtimisht me atë që ka luhet në skenë. Ma nëse cila shfaqe, nëse duhet ta ketë një jetë vetë, nëse një rrugëtim të saj, nëse një jetë gjatësi, nuk është letë, nuk mund ta krysh para 2 mujsh, i do një 2 muj të pakten me punu e qdo ditë, po jo me u qment duke punu, po me punu menqër dhe me punu vetëm aqë sa përbalan mendja edhe bota psikologjike, po flasë për shfaqe që kanë paka shumë atë botën e mrençme, ato nuk lejojnë shumë, doan s'ki luks të prumë aty, t'lodhësh, janë 3-4 orë t'lëvëdeshme, pas taj t'i kotë mundësh edhe krej ditën, po nuk lëvërdis. Kështu që, kështu janë kriju këto krejtë, vetëve tiju, ka raste kur kam shkru shfaqe me porosi, ka raste kur kam punu tekstet të autorëve tje, për shumë, këto vitet e fundit kam punu me dy tekste të profesor Mehmet Kraj, ose është dramaturg, është profesor i universitar që ka ligjëru në fakultetin e artës, skenarin e filmit, dhe mund pëlqen dramaturgia ti, janë dy tekste që i kam punu, dhe janë djemirë edhe me tekstet tjere, jo veç me tekstet mija. Ndërsa rëfen historinë e skenës, Shatrolli tregon për momentet e papërshtatshme dhe sfidat e shfaqeve, duke nxjerrë në pas se si arti i tij ka shpërndarë emocione të paharrueshme.
Historitë e këpucëve që ai ruan shpërfaqen si fragmente të një pasqyre të pashtershme të jetës së tij. Teatrin që unë e kultivoj është natyre teatrit minimalist, është teatri i dhomës më tepër, shkon ka teatri i dhomës, është teatr që përkon me frymën e teatrove interaktive, pa ka shumë e ndërlidhe, fusë në lojë edhe publikën shpesher. Me arditin kam tunu një shfaqe kështu qaj, pa ka shumë një miku jemi një ardit rushiti, kemi tunu një shfaqen të zëm që e Torba, që ka qenë mes Prishtinës edhe Zagrebit, dhe ka qenë tipik teatr interaktiv. Ma dje dhe kemi vendosë qëllimisht edhe përshpëricin në shfaqe, dhe ma publiku e kanë dëgjurë përshpëricin duke ja të regu tekstin aktorit në skenë. On është është teatr si të është autentik ose individualiteti shpresoj dhe besoj dhe e kanë thonë është a kritika njerës me kompetencë që janë për teatrin, për filmin, për kritika në përgjësi që unë shkaj thjesht me ka qetjet originale se ka teatri autorial. Nuk kam ambice kur me marrë asgjë për askujt. Ambicet e mija janë me pa punën e se cilit koleg, regjizor, qoftë këtu brenda, qoftë jashtë. Realisht po, kam shumë palë këpucë, unë i ruaj këpucët e mija realisht. Krejt këto 30 vite i kam gjithë, po, krejt këpucët i kam në shtëpi. Po i kam edhe në Podujev një pjesë që i ruaj, po i kam edhe një pjesë theksume në Prishtinë, në banesën ti me treku janë. Vërtetësisht po ta them që i ruaj këpucët dhe me gjitha ato lloje këpucash që i kam, që më kanë ardhur prej Zvicrës, këtu që i kam ble, në Evropë ku kam qenë me shfaqje, në Amerikë kam ble, kam me se cilën prej tyre kam një kujtim caktume. Me se cilën mund të krijoj një historie caktume. Kështu që andaj edhe i ruaj ato, kështu që fëmija e mi dikur kur të rriten aty ja vendosin në se cilës këpucë. Me këto kam qenë me shfaqen Tazam, me shfaqen Karamel, kur kam qenë në New York për 3 ditë rresht, në 3 skenat të ndryshme e kemi edhe në shfaqen. I kam një palë këpucë, on atje i kam le edhe i kam rujt ato këpucë i kam në shpe. Ma nuk i vesh, ato i rujt thjesh për shkak që kam një kujtim të caktuar për me New York, nëse me një rrugtim të caktuar. Ma ndaj në Turqi, për shumë në festivalet e Turqis, kur kam qenë, ose në Tiran, hapat e parë, kur kam shku me shfaqe në Tiran, në teatrin komtar të Tiranës, ose në teatrin Metropol, ose në teatrin eksperimental, në Shkup, në skenat e Kosovës, për gjithësisht. Këto janë paka shumë, është një rrugtim, jo i vogël, po dhe nuk mund të them që është edhe ku me ditë saj malë, sepse nuk është shumë e malë e Kosova, por me pas histori shumë të mlaja. Pjesën e dërmuset këtyre shfaqeve janë vetë autor, më thani kam shkru edhe tekstet, edhe regjizor edhe autor i teksteve. Ka rase që tekstin e shkruj shpejt, thani shkruj me një frym, varsisht e kam tema nëse konceptin ideor të temës qartë dhe kure kam qartë atë sinopsin e një tematike caktume, kure kam qartë pastaj rjedha e dialogët edhe formësimi i pari i një drame caktuar vjen shpejt. Ka raste që banoj varsisht sepse më del një pun tjetër dhe ajo ngellet aty paka shumë në laptop, në display, më ndaj i rikthehem. Në vitin 2024, Shatrolli është gati për të shtuar kapitull të ri në historinë e tij artistike. Ai shpreh besimin se shfaqjet e ardhshme do prekin zemrat e publikut, duke menduar se arti i tij mund të kalojë kufin kombëtar dhe të shkëlqejë në skena evropiane. Tash së fundi me e kam një projekt domani i vogël. Kështu po ta shikosh, shumë pak njerëz lëvizin e për skenë, po kur vje fundi ose finalja edhe ja bën krejt ato logarit matematikore, nuk është projekt i vogël, se do në donë kohën e vetë dhe ka kostën e vetë aja kohë. Këto shfaqe vërtet e kanë kostën e vetë. Edhe nëse krejt kanë bugjetet
vogla krejt, kosta e punës, ati tretmani është shumë e madhe. On, i te i kalon është apër masat e një teatri që ka buxhet maksimal. Vërtet i te i kalon, se unë shfaqet provoj me, do nuk, tendenca është që nuk kelshoj shfaqen, edhe nëse si ka mundësit teknike, nuk janë mundësit, nuk kryon mundësit e mira për një projekt, unë provoj me ato mundësi që janë, thjesht me arte, një përfundim i mirë dhe një përfundim që kërkan vetë pralla teksti edhe ai koncepti i përgjithshëm regjisorial, sepse publiku në fund kur vinë ata nuk pyesin a ke pas buxhet, nuk pyesin kush të ka dhënë për kraj, kush nuk të ka dhënë për kraj, por ata e blejnë, e prejnë biletën për me arë, me pa diçka të rëndësishme, me shta vinë të lodhur edhe dalin të pushrushëm për i shfaqe, se kjo shumë rëndësishme, vërtet është shumë rëndësishme. Ta që kam këtë shfaqe me qlirimin që do t'a bëjmë këtë dit, do të punojmë vazhdimisht, edhe projektet e radhës nuk e di që do t'ketë këj vit, e di që do t'a kem edhe një, nëse arri deri ka fundi i vitit, një botim tjetër të 6 dramave tjera, që i kam të gatshmeve që du, e dojnë edhe një farë një kohë të vetën edhe një fund të vetën edhe një farë qetësi edhe një farë meditacioni, kështu që me ardhë aty tamam sakt edhe një gjasht drama në një botim të vetëm. E kam edhe një monografi, një baletani që është në përmbyllje dhe më thonë aspektin e të shkruarit, por e pasta e ka një kohën e vetë në aspektin e dizajnit e këtu, po dhe dhe dalim rën aktiviti. Kam edhe diçka tjetër në kodë, si të shumë, me disa artist tjerë, do anë i kemi disa diskutime që janë të rëndësishme për teatr, po nuk janë të konkretizume në kuptimin e marveshës, dhe këto nuk po i them për faktin që nuk e di se si do në bodhë, po besoj që edhe kjo vit do të ketë aktivitete, nëse kam forcë fizike dhe mendore me i përbalu, nuk do të punoj shumë se kam fillu me ndje lodhen, ka pak shtu pëm, nuk e diam, apo më rëndojnë vitet, apo më rëndan puna e pandalshme. Kështu që më shpesoj shumë që do të ketë pun të mira dhe do të hapën pun të mira dhe këtë vete dhe viteve tjera dhe uroj që të kemi pun të mira jo veç unë, sepse nuk është rëndësishme veç një pun më duke mire të tjera tjo, por unë besoj që do të ketë punë të mirë edhe në por edhe nga krijues të tjerë edhe nga teatro të Kosovës po dhe të rajonit edhe dhe shpresoj që do të kemë edhe një bashkëpunim kështu me një shtetë tjetër, kështu janë pak a shumë këto diskutime. Them se në shta folja shumë. Hemingway e thot, ato thot që ke për t'i thonë me gojë, thot është ma mirë me i shkru në letër. Kështu që... Unë e mendoj që aje ka të drejt, po unë mendoj që edhe njëri edhe është mirë edhe me gojë me i thonë dhe gjara, se ato që i thonë në letër janë pak ma ndryshe se ato që ka i thonë me gojë. Naser Shatrolli, një udhëheqës i teatrit, vazhdon të mbëri i shpirtat dhe të ndriçoj rrugën për brezat e ardhshëm të artistëve. Përveç këtyre, do më thonë 2024 që ka fillu kështu, bon, pastaj kjo pjesa tjetër e shkrimeve të mija, për shembull dramat të mija, një pjesë i kam dëbotuar, dhe kam një monografi që e kam shumë të rëndësishme, që kisha pas dëshirë nështë me u përmend, sepse është një person mëra pasaj monografie tje për i rëndësishme që nuk jetan. Është monografia e baletit kombëtar të Kosovës, 25 vite punë, që ata kanë borë për prej vitet 70-a deri në kure kam shkru në para 2 vitesh më duke të kam zirë librin dhe ka qenë një personalitet i shquar i baletet profesor dhe drejtor i baletit kombëtar të Kosovës Ahmed Brahima i cili e inicioj dhe ma besoj muat libër edhe ma nuk kam punu një libër që thonë që është i sukseshëm, është i mirë, është libri, është, ekziston, është në për institucione ku da, është i përkëthyre edhe në gjuhën angleze, edhe është i rëndësishëm me u përmendë dhe përmendë ekskluzivisht për Ahmetin edhe i qoftë ati si cush një loj një loj kujtese
për emrin e tij, don sa herë shoh atë libër e kujtoj atë emrin e tij dhe punën e tij dhe zona të dashurinë e tij të madhe dhe edhe sukseset e tij të mëdha për baletin. Don këto gjëra janë të lidhura me njerëzit, nuk janë të lidhura vetëm me një individ, secila punë ka një lidhje dikon, edhe këto punët e mia kanë një lidhje me njerëz, me ekipe të caktuara. Pastaj është edhe një element tjetër që është i rëndësishëm, ta zëm edhe mediumet përgjithsisht, mediat, televizionet, portalet, gazeta diku shumë i kanë dhënë rëndësi dhe i kanë dhënë përkraje edhe mbështetjet drejt për drejt punëve të mia artistike. Të gjitha mediat, pa i përmend kështu me emra, dhe kjo është shumë e rëndësishme në rrugtimin e një krijuesi, kur ka interesim nga mediat, kur ato nuk mërziten, por vërtet edhe vetë gazetarët emocionohen kur vinë në shfaqje dhe dhënë edhe ato opinionin mbrapa kamerës dhe dhënë një opinion për shfaqjen që janë ndjerë shumë mirë dhe kjo është shumë e rëndësishme. Dhe tash jemi në vitin 2024, vitin e kaluar i kam pas ku disa shfaqje, një në Podujev, një në Preshev, që gjitha me rëndësi aja Preshevës dhe ta veçaja për faktin që për herë të parë kam punuar në atë pjesë në luginën e Preshevës, edhe për fat me 25 janar në flakën e janarit do të jetë pjesë e programit artistik në kuadrë të flakës janarit, dhe më thonë pjesë e programit teatror. Është një festival i dramës Shqipe që kultivohet, ka, nuk e di sa vite, ka ai festival që shumë i rëndësishëm, sepse vetëm drama Shqipe ka drejt të konkuraj dhe të futet në këtë lloj gare që fare ndodhë aty. Kjo është shumë e rëndësishme dhe shpresoj që ta kem një paraqitje të mirë dhe të mirë, kur them të mirë, në kuptimin e përballjes së drejt për drejt në audiencë. Për mu, audienca, publiku, është juri, është, unë ata vetëm ata vlerësaj, unë ata i veqaj shumë.